Rasad, speci gjatë i bardhë, fare blerë, pasi e ka mbjallë Besimi, ka met, ka mbetë kush do me ble, numrin e telefonit e kini të shkruar. Sa, sa, sa fije mujnë me konë përafërsisht? Një 3000 që kanë mbetë? Po, në atë, pa vje, pa nuk. Një 3000 fije jonë? Jonë, vëlla, në atë. Ne. Jonë, vëlla, në atë, hiq pa nuk është. Se mas një orë se kom mjallë për veti. E, po mirë, ne. Ta i pas ke mjallë? Po, i mjalla gjithë, ta edhe, sot pa shumë borë. Këta që sa ku i ke mjallë? Ta i kom mjallë para që ati shivit tokë që ke. Po, a? A, këta hecin tash. A, tash në hecin. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Kujq, kujq. Një vjet e ka, a? Po, një vjet. A, a pe lshon najherë? Ka të pra, pra, pra. A qëtu bërënia kemi a? Po, bërënia, no. A, qëto më ta Po maraklit ta lypin më ta ble. Po vallai. Që fare ku pa djothit no. Me pa ditë e me imi arrën vetë. Që është që po shohin sytë, i mbledh mbletorinët, e pritë, Evropian që nga ky çuni. Jo, i kthyer nga Zvicra, për baron, veç pi pastron, çka kanë hudhë mbletorina. Këtu duhet ta në shport. Oh, çdo shqiptar do të me qu në perëndim me po. Me po si mbohet edhe prona publike. Se mi shku në për aborra, krejt pastër e kajnë.